Tek ne praktikojmë një zakon sepse kur duam të hedhim themelet e një shtëpie të re, kur duam të vend pragun një ndërtimi të ri apo diçka, këtë shoqërojmë duke thyer një kurban. Po atë ditë, kurbanin e thyer në ndjerë të asaj që po bëjmë. Çfarë dispozite ka ky veprim në legjislacionin islam? Ky veprim nuk është i lejuar dhe është një lloj me praktikën e disa njerëzve që bënin këtë kurban për gjindet, me pretendimin se kjo thyerja këtij kurbani i ruan nga e keqja e tyre. Pra kur donin të hapnin themelit e një firme apo shtëpije, ata thernin në këto themelin do një dhij apo cjap dhe thonin këtë e bejmë për gjindet, që të ruemi nga e keqja kësaj pjesë e tokës, apo atyre gjindeve që qëndrojnë aty. Ky veprim është një lloj me praktikën e jo besimtarve, prandaj nuk lejohet të përgjësojmë. Me këtë veprim mund të arrim të bëhemi si ata dhe qëllimet në therjen e këtij kurbani të bëhet si qëllimet e tyre, jo besimtarve. Detyra jonë është të mos e praktikojmë diçka të tillë, të tërheqim vërejtjen dhe të mos therret asgjë mbi themelet. Allahu ju dhënë begati.